Thirrje telefonike i shërbenin për të çmallur me familjarët e tij 2 vjetët e fundit prej se shkoi në Gjermani. Por nga 10 koriku, G.Q. nuk thiri më asnjërin nga familjarët e tij në Lubish të Prizrenit. As këta të fundit nuk patën mundësi ta marrin atë. Të afërmit po dyshojnë se 32 vjeçari u zhdok diku në Gjermani. Sipas tyre, askush nuk di gjë për ta. Ka 10 dit prej kur familia nga Lubish të Prizrenit nuk kanë kontaktuar me djarin e tyre 32 vjeçar në Gjermani. Po ka qdit janë bërë edhe prej kur ky fundit, ka shkëputur çdo kontakt edhe me shokët e time të cilët edhe jetonte. Për zhdukjen, familjarët e raportuan rastin edhe në policinë prizrenase. Dhe familjarët e shqetësuan, njëri prej vëllezër ka shkuar deri në Gjermani që të merë informacione më detale. Edhe nga kolegët e tina është informuar se ata kanë raportuar policinë në Gjermani për zhdukjen e tina. Për këtë çështje u nisën hetime përmes bashkëpunimit ndërkombëtar mes Kosovës e Gjermanisë. Ne i kemi kontaktet me policinë e Gjermanisë nëpërmes zyres për lidhje ndërkombëtare, marrëdhënie ndërkombëtare. Kështu që e kemi çuar të gjitha informacionet zyres për marrëdhënie ndërkombëtare, e cila do të kontakton policinë e Gjermanisë dhe besojmë dhe shpresojmë që të na japin informacion. Para se të shpallej i zhdukur, kurbeçari pajisur me vizë punonte në ndërtim bashkë me disa shokë të tij.